I ftuar I radhës është Xhemi Hasrama. Xhemi, përshëndetje. Përshëndetje, Klea. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Për të gjithë ato që nuk të njohin, po s'besoj që nuk të njeh njëri, ti je një këngëtar shumë I talentuar. I talentuar dhe kam shumë vite, kam 21 vite nëpër televizione. Kush është Xhemi për të gjithë ato që nuk e njohin? Të njohin thjesht si këngëtar. Po Xhemi në jetën e përditshme, mi thjesht normal si që tjerët. Je person modest. Po s'bota. Unë në fakt, para se të nisim të flasim për muzikën, për hitet, për bashkëpunimet dhe për çdo gjë tjetër, dua të di se si lindi pasioni yt për muzikën. Pasioni im ka lindur, domethënë që unë kam babin që këndon, e kam trashëguar. Dhe kështu ka lindur, domethënë, dhe kam filluar që në moshën 14 vjeç të këndoj. 18 vjeç kam dalë për herë të parë në televizor dhe kam dalë me këngën që domethënë është bë hit tek Ila Parti quhet. Edhe Si shumë nisi pastaj. Më dha shumë emra, kupton se kam pas Miss Tiranën në klip. Më dha shumë emra. Ke pas Miss Tiranën. në klip? Po, kam pas 3 emra, domethënë po një ka qenë Miss Tirana dhe atëherë ishte shumë reklamë e madhe. Për ty? Po, normal. Po, besoj që të gjithë e kanë parë apo dëgjuar muzikën vetëm nga Miss Tirana. No, absolutisht. Si edhe meritën Miss Tiranës. Si unë isha I kupton edhe atëherë ishte këngë dhe e bukur ishte për papër diskoteka, shumë kërkuar. Sa pesh kanë femrat në klip? Kanë sa dush. Femra ka shumë paparësi më shumë se mashkulli. Në klip? Po ka shumë se pas pat femra, domethënë e bën klipin vetëm ti kupton, po s'ke aq, shikosh më ri. Me femra ke më shumë. Të pëlqen të bësh klipe me femra? Po normal, ashtu I kam gjithë klipet. Vetëm këto që janë këto këngë dhe çfarë sofra se ke popullore. Po da ty pse s'ka femra aty? Po nuk I shkon se në këngë kështu burrash, kongrakie. Këngët e reja domethënë janë për domethënë me femra me gjitha. Kam balerina domethënë. Je dashuar ndonjëherë me balerinë? No, jo s'balla. Se më ashtu domethënë. Punën e mban punë, ti nuk I ngatron marrëdhëniet. Absolutisht nuk bolla fare, jam shumë serioz ke puna. Bravo. S'bolla. Puna është gjithçka. A e ke kuptuar apo ke menduar ndonjëherë që talenti yt të kthehet sot në një profesion? Po profesion është jo, talenti. Sepse e ke parë jetë të gjatë domethënë. Absolutisht bolla fare. Këte zanat kam kupton s'kam zanat tjetër. Ti këndon në dasma. Nëpër dasma jam shumë I fort biles. Pse je kaq I fort? Po jam I fort, se jam tash mosha këtë boj. Çfarë ke të veçantë nga këngëtarët e tjerë? S'kam asnjë lloj, po kam atë stilin tim, domethënë jam shumë dinamik, shumë I fort në dasëm. Krijon atmosferë. Më ka Zoti zonin shumë fuqishëm. Do ta shikojmë dhe zërin. Absolutisht bota fare. Për momentin kena lënë YouTube-in, se kam ja 100 sa këngë aty. A shumë, a? Ta dish. Brava. Po bashkëpunime ke bër? Kam bo. Do t'i përmend të shkongtar të bëj, sa kam asnjë bëj reklam prandaj. Jo, nuk duam të bëjmë reklam. Mos I përmend më mirë sepse ne edhe njerëz na përmendim, kam bën ja 4-5 bashkëpunime. Kush është këngëtari që vlerëson më shumë? Që vlerësoj unë? Unë paka shumë në vlerësoj shumë nga femrat. Ja më shkot s'kam pas ndonjë. Kë vlerëson nga femrat? Unë edhe pse ndoshta mund të kem ndonjë bashkëpunim, kupton? Për mua është gjysmë e vula ai. E vlerëson të pëlqen. E vlerësoj domethënë nga femrat. Përgjithësi të mira nuk bëhet unë si Xhem. Ti si Xhem pra për ty. Për ty po flasim, në lidhje me ty po flasim. Jo, s'kam asnjë lloj me meshkut, asnjë lloj për Zotin, kam respekt për të gjithë. Po bashkëpunim me ndonjë femër përveç gjysës. Me kë do të bëja? Angela Pristerin. Po Fatmira Berçanin ose Eli Malaj. Po normal, edhe më bëj sepse nga veri normal, s'bolla. Kanë rrymën e vet. Kam respekt edhe I përshëndes. I përshëndesim. Janë shumë të mira. Tani ti këndon në dasma, je I fuqishëm, I fort, ashtu siç na e the. Po, mbam domethënë, jo që bëj nomë që s'bëjmë raketa, po mam I fort. Mam I fort, kupton. E dinë edhe njerëzit, nuk e po që them unë. Tani unë dua të di diçka tjetër. Mu thuaj. Do për romancën ti. Në fund atë, ëmbëlsira për në fund. Po më thuaj. Do doja të di se sa fiton në një natë dasma. Dasma tash ka dhe dasma me bakes, ka dhe dasma që me të hullme, kupton, çat hullet. Ti zakonisht si shkon me pagesë apo me të? Kur du me pagesë, du me pagesë, kur du me të hullmet. Sa fiton? Nga bakshishe, nga të hullmet. Unë kam 1500 euro tek pull. Si bende kam 4000 euro. Po kur hedhin dasma? Kur hedhin po se kemi marrë ka 2000 euro, ka 3000 euro, kupton.
Cila krahin mbahet më shumë që hedh lek? Ti them unë dy, është që është kampion është Luzi i vogël, Shiaku, Fushkruja dhe Laçi. Këto katër ka marrë shumë lek. Po Shiak. Këto lek që përmend ato që ti e ka marrë, tham drejtën, nuk kam se ta shu. Besoj në Shiak kur ke kënduar këngën e Shiaksave. Po zbotla, Shqipëria mes, po janë të papara ato. Luzi, Shiaku janë, Laçi, Fushkruja janë. Për mu. Kanë lek ata. Kanë. Sa ty ku ka lek do hidhen, se ku s'ka lek. Absolutisht bollë se kanë shoqëni, e kupton. Shoqënia e bën dasmën mendon ti? Shoqënia se kanë thrasin shumë shok. E kanë rrethin e gjerë. Absolutisht. Dasmë të fuqishme. Po në një vend që ke shkuar të performosh dhe ke ngel jo i kënaqur. Në përgjithësi, nuk shoh kështu, nuk jam kështu tipi me thënë drejtën që mora pak. Kënaqem edhe me pak me thënë drejtën. Çfarë sakrificash kërkon ky profesion? Çfarë ke sakrifikuar ti? Sakrifica është që i kam marrë shumë, kontribuar shumë lek. Kam marrë shumë lek dhe nuk është e kollaj thjesht sot për son publik, them drejt se ka shumë tani kanë dalë shumë këngëtarë. Ka shumë. Ka shumë edhe do të më qenë është më zonë më qenë me kom tok, po unë shqyrë zotë kam vite që dal. Dhe kam ngel domethënë drejtën, kjo është e gjitha. Kush ka qenë personi që të ka mbështet më shumë? Asnjë në botë, vetëm Zoti. As familja? Po familja normalisht, po them që komes përpara familja thotë hajde këno ke shkolla, ke banka, këno ku them më ty. Po them që mes përpara që më bën mirë, më që bën sot vetëm vetja ime, domethënë Zoti më ka ndihmuar. Që një botë jo. Sa mirë. Domethënë nuk ja din as kujt për nder. S'kam, jo, ja të as lëshëm fare. Je vetë. Po zbolla fare. Ke shkuar ndonjëherë në dasëm apo event kur ke qenë i sëmur? Po kemi qenë nuk bolla, zakonisht as i konsonerët nas mund me thënë drejtën. Se gripi po ashtu të fundos fare. Se jemi me korda, kupton? Pa. Edhe kështu. Ke kënduar kur ke pas zërin e ngjyrur? Po si jo, po shiqyra e kam vokalin shumë të fortë, edhe është me zor që mblen. Ma sa kënë me nota, kënë me ullet kur ke në vjeshtësi, kupton. Po tani atmosfera bëhet kur absolutisht bota fare, po domethënë muzika është me nota, kënë dhe pak me ullet dhe kalon. Me shok të mirë kalon. Kjo është. Me shok të mirë. Kur ke një grup bashkëpunues. Po, zbota fare, zguloj fut një orkestal ai me saks ose me shaki me gjëra, kupton, kalon. Shokun ndihmon. Kush është më i vlerësuari në grup? Ai që i bie saksit, këngëtari? Për momentin tani dikur ka qenë klarinetisti. Tani ka ardhur koha e këngëtarit. Është baza, të pyetit çka ke këngëtar. Nuk e çka ke me xheza, çka ke me tastier. Çka ke këngëtar dhe klarinetist ose saksofonist. Cila është zona që krijon më shumë atmosferë? Shqipëria mesme, këto që përmendo janë të fortë. Shqipëria. Edhe Tirana këtu po thonë, kur them është një sofër rrumbllak e Shqipërisë më. Cila është kënga që këndon më shumë dhe në këto zona që ti përmende e preferojnë më shumë dhe hedhin më shumë lek? Them diçka tash, Shqipëria ai fillon gjithmonë me Napoleon, Pipzat, Çiftatel. Kupton këto janë. Bëhet fjalë për ato që këndon ti? Po, do normal që kështu fillon. Këne po shumë progoniste, mix këngësh domethënë. Cila është kënga që nuk mungon kurrë në përdasma? Kënga domethënë është kënga të Kap Babaçun. Jam i para që kam bërë me gjithë Artan Kolën, album. Që e përshëndesim Artanin. E kemi nxjerrë në vitin 2010 ndogut, ashtu ka qenë. Po doli hit, se bëm klip, e bën tjerë, pastaj bën kështu. Është bukur dhe ajo dasma e Malsorit? Atë që ka botani? Po zbolta. E këndon ti atë? Ja kam lënë atij. Mos na përzijani. E përmend ose sa i përmendaj, sa i shef vetë natë funit dhe kaq. Në rregull. Ashtu a? Ne përmendin shokët që kemi punuar, kemi marrë bukë përmendim, me thënë drejtën, nuk kemi kështu. Je mirënjohës. Po, më marr bukë si mos ta përmend. Mirës me këtë rast përshëndes edhe shokun tim, kam tjetën edhe, kam shok tani. Fiks fare, Shkëlqim Kolën. Përshëndes plako dhe je shumë i mirë. Është Tiranë Spora, nuk është nga Veriu, ta dish. Se Kola për Kolë, kupton, po kjo është Kol Tirana. Tirana. E kuptoj. Tani unë dua të di falem për muzikën. Po. Për fitimet, për dasmorët, për shpenzimet. Tashim dua thelbin, më thuaj. Kështu spirit ke fare. Jo, as bota direkt sulm. Si është jeta jote sentimentale? Për momentin mirë. Mirë, qetë. Zemra jote si është?
Valla e mirë, rreth si sahat. Si Zahat, Po zbot la fare. I dashuruar, I lënduar. Kam qenë dikur, them kam pas një lidhje, por nuk shkoi mirë, funksionoi domethënë si gjithë çiftet. Për fajin tënd? Tash Faji mbetet jetim. jetim nuk e pranon asnjë, kupton qartë, po aq që kisme dhe mbaroi. Tash të shohim për një gocë tjetër. Si Ato që kanë vesh e duke nga Tirana, ta dish. Tiranëse, da. Tiranëse. Çfarë kanë të mirë tiranësat? Po, është puna që kemi një traditë bashkë, siç jam unë, kupton. Jo që kam vreti nga ju nga veri, jo absolutisht në botë. Se ka dhe goza ka veri për shkak që janë rritë në Tiranë, quhen tiranëse. Ja. S'bot la fare. Ja. Pse të vjen odi? Quhet tiranëse ajo që është Tiranëse po, Tiranëse quhesh ti, a ke lënë Tiranë? Ja. Unë jam rrit, zhvilluar në qytetin e Peshkopis. Po di pra është ka Edin Pashën. Dibra dhe Tirana shkojnë shumë. Absolutisht kanë një traditë faktikisht, më thon të drejtën, se Dibronat janë të para që kanë zbritur në Tiranë. Edhe kemi një traditë merrem i vesh. Vetëm keni pak të specin, kupton, me kunja kështu. Po që zjo do të thonë I kap kunja shpejt. Po si do të thonë, do shkëta në gakina, E mendon pak si Po. gjatë një 2-3 ditë duke e menduar. Por kemi traditë domethënë me Dibronat. Po cila femër të përmbush kriteret ty? Si duhet të jetë ajo vajzë? Domethënë përshtatet. Si e ti që do të përshtatet? Me zanat që kam përshtatet, kjo është e gjitha. Ti jetë këngëtare? Jo këngëtare, po ta di domethënë mos më bezdisi, kjo është e gjitha. Nuk e do një femër xheloze? Po duhet pak xheloze, pas xhelozi është kot. Po them që do të më kuptoj, kjo është e gjitha dhe unë po thashë fjalën nuk të tratoj, s'ka shans. O, Po s'po da fare, kam këtu natyrë këtë. sa e vërtet është kjo? Ke rrethuar Nga një ndonjëherë? shitore kiqinda, çfarë të moti? Ke rrethuar ndonjëherë? Po ti po thua tash, po kam qenë kështu. Jo, s'ka shans. Kur në jetën tënde? Kur kam qenë I lidhur, Ha, s'ka shans. mos Sepse je. mi plosa gjithë kushte, pse s'ke nevojë. Ja fut vetë stratë pastaj. Bravo. Çfarë të moti? Po ti të kanë rrethuar ndonjëherë ty? Atë se di unë. Po ka provën time, ajo është palë tjetër. Prit një sekond. Futja I dubël. Koncenariat. Po. Po ty të kanë rrethuar ndonjëherë? Atë se di. Është palë tjetër. Në dirnin tënde? Ja. Absolutisht, po unë mendoj që jo. Tham drejtën sepse ju kam përgjigje dhe kam net shumë korrekt. Jam shumë I dashur si tip të maj me këtë gjë. Je tip romantik? Jam shumë I dashur, shumë I omël. Çfarë mi kam gjitha gjona. Faleminderit Zotit. Pastaj njeriu shifet në fytyrë, Si çka fytyra ka është edhe zemra, kuptoj ka gjitha. Cili është gjesti më romantik që ke bërë për një femër? Sjellja. Don Juan. Ti do e cilësoj vetën si Don Juan. Po normal, sidomos një femër është, domethënë është angjëll. Pra që mendon, po ai që s'e kupton domethënë është gomar fare. Çfarë të mundi? Të gjithë femrat mendon se janë angjëj? Tash respekti është I njëjtë për mua. Tash njerëzit nuk janë gjithë I lloj, kupton, por ha. Je I gatshëm sot në këtë pikë ku jemi të krijosh një familje? Është pak e vështirë më thonë të drejtën, pra ne kam pak zvarë, u bona 6 vjet që kam pas shkëputjen. Po them se doja dal. Shpreson? Ku Kjo ka është më edhe mirë? por, po them është pak e vështirë si për gocat dhe për çunat, ëh. Po. Them drejtën. Deri diku. Ka sa dush, kupton, ka sa dush femra, por do të me gjithë ato që na përshtatet. Tani un kam disa pyetje të shpejta për ty. Më thuaj. Para se të këndosh, do përgjigjesh për 3 sekonda. Më thuaj, Dasëm apo klab? dasëm, Bjonda apo brune? brune, Veriore apo jugore? pak rëndësi ka të gjitha një lloj. Bravo. Këngëtari që vlerëson më shumë? I vlerësoj të gjithë, nuk kam ndaj ndarje. Këngëtari që e nënvlerëson? Sa shumë të drejtën, kam një mesazh për këto të rinj, ato gjelet e ri që të rinë me kom tok, mos merren me llafe, kaq. Bëhet fjalë për Po çunat këto të ri që kanë dalë tani mos merren me llafe, merren me punë, vazhdojnë. Më kam 21 vite dhe them s'di akoma. Kupton? Që jam dikush I sot. Zoti bëj reklam vetë, sa që më jap njef. Po të njohim. Po normal, se kam themeluar BVF dikur ti e mëmen. Tirana do të kam qenë ndërpart. Çaj apo kafe? Çaj. Ditë apo natë? Ditë më së natës, është e huja, kena frikë. Mëngjes apo dark? Darka më shumë. Takimi I parë në kafe apo në restorant? Po me kafe fillon se më restoran direkt Pse?
pse? Si sikur shko direkt nga një shikë edhe ata për herë. Po shkova në restorant me më ike. Jam I kequn. Po në zbotlar fare, mami me kafe. Edhe po supo gjo, mami rrim shok prap. Me kafe. Me kafe. Se nëse pim për qef. Motor apo makinë? Makinë me gostri rahat. Det apo mal? Deti është për moshtë. Giganti. Vendi më romantik? Po Shqipëria është në përgjithësi ka vende të bukura, si nga jugu në veri. Aventura më të çmendur që ke bërë? Me një vajzë? Çfarë them aty, kam bërë shumë pushime. Nga Nica, Saint-Tropez, gjithë Francën kam lëviz. Ato I mbaj mend. Këngëtarja më e mirë në Shqipëri? Për momentin është Arturo Tosca. Këngëtari nuk do ta thuash. S'kam që të them, po të që pranë the. Nuk do ta thoj, përgjithësi ti e din. Po s'ka problem. Çfarë vlerëson më shumë tek një femër? Sjellja. Çfarë të tërheqësh më shumë tek një femër? Të jetë ndershme, të gjitha Si e ndershme? e ndershme, si njeri, e pastër. Jo ranacake, mashtruese, dredha lake. No. E sinqert, o siç është. Lenona I themi neve. Siç e ka bën nona. Po tjetër. I urrej femrat që janë mashtruese. Pse? Si kom bezi. Po ti je mashtrues? S'ku po strem, pse strem? Okej, cila tipar të tërheq më shumë tek një femër? Po natyra, fytyra, flokët, syt, vedullat. Se gjitha I bën ti. Po ti them ekstrem, çat. Po Një tipar që të bën. Bukuria për shembull. Do të doj një vajzë. Ose trupi. Do të doj një vajzë që nuk është shumë e sinqert, por është shumë e bukur. S'ka shanse, nuk bolla fare, nuk hyn jetën time. Çfarë do të doje, çfarë profesioni do doje të kishte femra jote e ardhshme? Po tjetër, nuk e du thjesht, nuk e punë që do të ta kem me 5 yje. E thjesht. Profesion. Po ç'a të ketë unë? Parukiere, ç'a do të bëj pse ç'a të ketë? Tani është momenti. Jo, edhe një mesazh për të gjithë artistat, për të gjithë negativët, që ke komente negative, për të gjithë mbështetësit dhe për të gjithë artistat e rinj. Unë ta them që sot herë se shoh disa komente shumë msheftas me fytyra grashe, ku dijo çfarë nxjerrin aty. Kto janë muzikantët, kto që s'kan zanat, që merren me llafën me këto gjëra. Jo shto zoti notin inshallah se unë s'mas më fare për zotin e morë. Di do kem shumë herë negative këtu mesazhe ta jap pa fundi në botë, por këto që s'kan zanat, këto që me kolekt e bën këtë gjë kupton. Se një që është tamam për shkak nuk shan. Është një koment I rregullt. Po për pozitivët. Pozitivët I mbështes I përshëndet gazem për zotin. Po për të gjithë artistat e rinj. I përshëndes ato. Tash t'jen me kom tok. Kaq. Kaq është mesazhi yt. Mos merr me llafe, po merr me llafe nuk ka zanat. E vërtet. Por zotin nuk të ra. Tani është momenti I performancës. Do një këngë, po jo shumë gjatë. Jo, më shkurt, sa më thon. Kam një këngë time që quhet Folëm. Patjetër. Vetëm refreni po kënoj dhe jam në rregull me mua. Pa. Folëm veç një raman, zanin e veç të andim. E din shpirti sa të dua man, vetëm ti se di. Hajde folëm veç një raman, zanin veç të andi. E din shpirti sa të dua man, vetëm ti se di. Je okej? Shumë e bukur. Kujt ja ke dedikuar këtë këngë? Po, në përgjithësi femra, do dashurisë, është për dashuri. Po ndonjë femre që do ka lënduar I ke dedikuar këngë? Jo, kjo këngë e prek domethënë femrën. Ajo që më ka lënduar për shkak e prek direkt. Po, nëse ai kanë një gjuhë, nëse kanë si një gjuhë. Sa herë je lënduar në jetë? Sa shumë vallas, s'jam lënduar, se kam çuar vetë ndër aty thanë vetë. Me u lëndu kështu, kupton. Me shku keq fare më. Jas. Po pak je lënduar, përderisa ke dashuruar? Normalisht, më ti ke, kështu je se më sot lëndon, jo. Të ka lënduar një SMS? Po normal, se më varet si ka qenë momente s'kam qenë Terezi, kupton. E pastaj më ka ardhi kështu si bom bam. Prapë më sa jam vetë kështu I jam kështu I durueshëm më thonë. Si përjeton ndarjet? Bëhet fjalë për ato që ke dashur. Tash po vallë tash eksperjenca më thonë nuk është ashtu. Nuk është që e vuj shumë, më kupton kjo është. Ku I çliron energjitë negative? Dal gjithmonë se mësoj këngë, merr me këngë. Dhe shkruan. Po me këngë. Mësoj këngë, po. Greqisht, turqisht, serbisht, shqip. Serbisht? Po në serbisht atë, pse s'ka. Të brava.
Pa dorë se mund të ketë më një që e do serbizmo, më kënaj. Ju që kënaj kështu ka stile. No, tani e brapa s'ka shanse. Fjalë mbrapsh. Po ndarjen e fundit si e ke përjetuar dhe si e ke kaluar? Një ndarje kam pas o tjerë që kam pas më të shihesh dagjo. Një ndarje që kam pas tash, kam pas larg nga këtu, s'po përmend ku kam qenë. Atë domethënë që kam bujt pak të drejtë, se nuk është e lehtë gati 2 vjet. Se të bot shok i jetës valla. Pa. Nuk është e lehtë. E vërtet. Ja të sikur mos kesh seriozisht gjonat, por është e vështirë. Si e përjetove? Po normalisht, vitin e parë valla ka qenë çi problem, më thon drejtën. Si e kalove? Po kalova me shok, me miq, me muzikë, me gjona, me tralla. Kalohet çdo gjë me tralala? Kalohet do të jesh i vendosur. Çfarë do t'i thojë sot asaj nëse të ndjek? Zoti ja pruf marrë inshallah, dy është nga unë s'ka si jo të keqe. Unë nuk jam kështu hakmarrës. Në rregull. Të falenderoj shumë që erdhe. Faleminderit shumë. Kisha kënaqësinë të njihja. Je një djalë i mrekullueshëm. Të uroj shumë sukses dhe bëf sa më shumë lekë, tani është dhe sezon plasmash. Faleminderit shumë. Dhe faleminderit edhe një herë. Je i mrekullueshëm. Faleminderit për ftesën e herë. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.